fakultet, po ka edhe dyrtare, diplomat që janë përfshirë. Si keni marrë ju gjithë këto përplasje në shtatërinë virtuale të këtyre kriterieve? Faleminderit shumë për pyetjen. Për me kanë mirë, e mas mirë, do të ishte, më dimi kjo është imi personal, sen matë male nuk ka se njeri u kori përgjigje që do të ditë, benit vetë. Edhe pjesa nate, ditës nate nate, së është një përgjigje ndaj benit, edhe mi avlo tjerve me në gjyku, për atë qëfar kemi bo, e sa ma pak, mas pare, na që e më kanë luftë, më krenu në kuptimin, më krenu çdo ditë, po mos më mundu tjerëve më afut në sy se kena bën namin. E kena pas obligim për venin. Edhe më nal këtu manipulime edhe në emër të luftës, edhe në emër të figurave, më lëm venin në vetë secilin. Thjesht agjykimi i historisë do të jetë për neve. Po ajo çka kisha kërkuar veçanërisht nga ju, çdo ditë më na agjyku për të sot çfarë veprojmë. Pa marr parasysh kush çka ka bërë.